Pas intervistave të dhëna së fundmi nga kryeministri Edi Rama për mediat greke, reagimi i ministrit të brendshëm grek dhe përgjigja më pas nga pala shqiptare ka reaguar edhe vëllai Fredi Belerit. Ai ka dhënë një intervistë për televizionin grek Action 24. Ai deklaroi se mesazhi i Fredi Belerit është se do të qëndrojë në burg derisa të jetë nevoja dhe se do të respektojë vendimin dhe votat e himariotëve. Jam i detyruar të respektoj vendimin dhe votat që ka marrë nga 4000 himariot. Do të qëndroj sa të jetë nevojshme, tha Leonard Beleri në emër të vëllait të tij. Pala shqiptare kërkon të mos lejojë që bashkia të kalojë në duart e Greqisë. Kjo është e qartë pas kaq shumë aplikimeve për lirimin e kryetarit të Himarës në mënyrë që ai të bëjë betimin. Fatkeqësisht nuk ka vullnet. Nga data 12 maje deri më sot jemi të sigurt që kjo ka qenë planifikuar që në fillim, që bashkia e Himarës të mos ndërrojë dorë, theksoi ai. Motei, ai shtoi se kjo vonesë si Leverdis Ramos sepse ai e ka humbur këtë bashki, por administrata i mbetet autoritetit të mëparshëm. Greqia duhet këmbgul dhe të gjejë një zgjidhje menjëherë, u shpreh vëllai Belerit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.